Këtë ndoqën zotit Bardi, të një shkojmë drejtë për së drejti me guvernatorin e Bankës e Shqipëris Gënsejko. 2024, Këshillin Mbikëqyrës i Bankës Shqipëris mori në shqyrtim dhe miratoj raportin e politikës monetare për të mujorin e dytë. Analiza e të dhënave të disponuara sugjeron se ekonomia shqiptare ka lëvizur në kahun e pritur. Aktiviteti ekonomik, punësimi dhe pagat kanë vijuar të rriten gjatë 2-3 mujorve të fundit, inflacioni ka vijuar të bjerë, tregjet financiare kanë qenë relativisht të qeta dhe kreditimi ka ardhur në rritje progresive. Normalizimi gradual dhe i kujdesshëm i qëndrimit politikës monetare ka kontribuar pozitivisht në këtë ecuri në përmjet kontrolit të presioneve të brendshme inflacioniste dhe garantimit të funksionimit normal të tregjeve financiare. Përditësimi i parashikimeve tona sugjeron se këto trende pozitive zhvillimi do të vijojnë edhe në të ardhmen. Vëllimi aktivitetit ekonomik do të vijë në rritje, ndërsa kjo rritje do të vazhdoj edhe gjatë vitit 2024 dhe në vazhdim, ndërsa inflacioni do të luhatet rreth niveleve aktuale gjatë 2-3 mujorve të ardhshëm, dhe do të rritet gradualisht drejt objektivit gjatë 3 mujorit të fundit të vitit. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës gjykoi se qëndrimi aktual i politikës monetare mbetet i përshtatshëm për garantimin e objektivit stabilitetit të çmimeve në afat mesëm. Në vijim do të sqaroj më në detaje vendimin e sotëm të Këshillit Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë dhe arsyet që e motivuan këtë vendim. Inflacioni i çmimeve të konsumit shënoi një rënje relativisht të ndjeshme dhe më të shpejtë se pritjet tona gjatë 3 muajve të parë të vitit. Inflacioni mesatar i 3 mujorit të parë zbriti në nivelin e 2.7% nga niveli prej 3.9% i 3 mujorit paraardhës. Në këndvështrimin e artikujve të shportës, kjo rënje u dyktua huajse tërësisht nga rënja e shpejtë e inflacionit të ushqimeve në pasqyrim të një ecurie të ngjashme në partnerët tanë tregtarë. Nga ana tjetër, kontributi agregat në inflacion i artikujve të tjerë të shportës mbetet i pandryshuar pavarësisht luhatjeve të tyre të vogla. Në këndvështrimin makroekonomik, trendi rënës inflacionit në vend vijon të përcaktohet nga rënja e inflacionit në partnerët tanë tregtarë, nga forcimi i kursit këmbimit, si edhe nga normalizimi i qëndrimit të politikës monetare. Ky normalizim ka diktuar ankorimin e pritjeve të agjendëve ekonomik për inflacionin, duke kufizuar transmetimin e goditjes së ofertës në efektet të raundit të dytë dhe një ecuri më të ekuilibruar të ofertës dhe kërkesës në tregun vendas. Pavarësisht këtij trendi afatmesëm, rënja e shpejtë e inflacionit në 3 mujorin e parë duket se pasqyron një goditje tjetër të ofertës së huaj, këtë herë me ndikim rënës në çmimet e ushqimeve. Rritja e ofertës e artikujve ushqimor ka sjellë një rënje të shpejtë inflacionit të tyre në të gjithë vendet e rajonit. Megjithatë, efekti i kësaj goditje në Shqipëri ishte më i ndjeshëm si pasojë e peshës së lartë që artikujt ushqimor kanë në shportën e konsumit. Analizat tonë sugjerojnë se çmimet e ushqimeve në vend do të vijojnë të jenë subjekt i kësaj goditje edhe për disa muaj, por efekti i saj pritet të mbetet gjithsesi kalimtar. Nga ana tjetër, presionet e brendshme inflacioniste ndonse në rënje mbeten relativisht të larta. Këto presione ushqehen nga kërkesa solide për mallra e shërbime, kërkesa e cila pasqyrohet në rritje të shpejtë të punësimit, të pagave, të kostove të prodhimit në sektorin privat. Si pas të dhënave të instatit, vëllimi aktivitet ekonomik u rrit me 3.4% gjatë vitit të shkuar, duke shënuar një përmjërsim në 3.8% të rritmeve të rritjes në gjysmën e dytë të tij. Të dhënave disponuara sugjerojnë se rritja ekonomike ka qëndruar në nivellet për afërta edhe gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2024. Rritja ekonomike e 3 mujorëve të fundit është diktuar nga zgjerimi i konsumit dhe investimeve të sektorit privat, si edhe nga zgjerimi i eksportit të shërbimeve. Në veçanti, kontributi i turizmit në zgjerimin e aktivitetit ekonomik ka ardhur në rritje progresive gjatë vitit.
Nga ana tjetër, eksporti i mallrave ka ardhur në rënje dhe politika fiskale ka pasur një natyrë konsoliduese pavarësisht përqendrimit të shpenzimeve në tremujorin e fundit. Kjo strukturë e kërkesës është pasqyruar në rritjen e aktivitetit në sektorin e shërbimeve dhe të ndërtimit, ndërkohë që sektori i industrisë dhe i bujqësisë kanë shënuar tkurje. Në aspektin makroekonomik, zgjerimi kërkesës agregate vijon të ushqehet nga bilancet e shëndosha të sektorit privat, nga përmirësimi i besimit të biznesit dhe familjeve, nga kushtet ende stimuluese monetare dhe financiare, si dhe nga rritja e kërkesës së huaj për shërbimet shqiptare. Këta faktor pritet të mbështesin zgjerimin e kërkesës dhe rritjen ekonomike edhe gjatë periudhës në vazhdim. Zgjerimi i kërkesës për mallra e shërbime e mban ekonominë në një fazë pozitive të ciklit biznesit. Kjo ecuri është pasqyruar në rritjen e vazhdueshme të punësimit, në nivelet minimale historike të normës papunësisë, si dhe në rritjen e shpejtë të pagave në sektorin privat. Zgjerimi i punësimit dhe pagave ka vijuar të mbështesë rritjen e konsumit të ekonomisë, por nga ana tjetër ai mban të larta edhe presionet e brendshme mbi inflacionin. Politika monetare ka patur një ndikim pozitiv në ruajtjen e ekuilibrave monetar dhe financiar të vendit. Normalizimi gradual dhe i kujdesshëm i qëndrimit politikës monetare ka bërë të mundur reduktimin e presioneve inflacioniste pa dëmtuar perspektivat afatmesme të rritjes ekonomike. Në përgjigje të kësaj politike, tregjet financiare kanë qenë të qeta në pranim të një likuiditeti të bollshëm dhe të primeve të reduktuara të rrezikut. Po ashtu ritmi i rritjes kredisë bankare ka ardhur në përshpejtim gjatë tremujorit të parë, duke regjistruar një nivel mesatar prej 11.6%. Zgjerimi i saj ka mbuluar nevojat e bizneseve dhe të individëve si për investime ashtu dhe për kapital qarkullues. Në veçanti, struktura e portofolit kredisë vjen të shfaq një zhvendosje progresive drejt lekut, e nxitur dhe nga normat e ulta të interesit kredisë në lek, dhe një përmirësim të cilësisë portofolit kredisë si kundër ilustrohet dhe nga rënje më teshme e treguesit të kredisë me probleme. Ky trend pozitiv pritet vijojë edhe në të ardhmen, i mbështetur si nga rritja e kërkesës agregate për kredi bankare, ashtu edhe nga kushtet ende akomoduese të ofertës. Përditësimi parashikimeve rikonfirmon parashikimet tona të mëparshme. Në skenarin bazë, aktiviteti ekonomik projektohet të vijojë të rritet si në horizontin afatshkurtër dhe në horizontin afatmesëm, i mbështetur nga përmirësimi gradual i ambientit të huaj, bilancet solide të sektorit privat dhe kushtet akomoduese monetare. Paralelisht me të, inflacioni parashikohet i luhatet pra niveleve aktuale në horizontin afatshkurtër dhe të kthehet gradualisht në objektiv brenda harkut kohor të një viti. Balanca e rreziqeve ndaj parashikimit të inflacionit është në kahun e poshtëm për horizontin afatshkurtër dhe neutrale për atë afatmesëm. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 3.25%, të mbajë të pandryshuar normën interesit të depozitës individore në nivelin e 2.25%, si dhe të mbajtë të pandryshuar normën e interesit të kredisë njëditore në nivelin e 4.25%. Këshilli Mbikëqyrës gjykoi se qëndrimi aktual i politikës monetare është konsistent me pritjet tona të skenarit bazë dhe i përshtatshëm për garantimin e stabilitetit të çmimeve në afatmesëm. Këshilli Mbikëqyrës vlerësoi se balanca e përgjithshme e presioneve inflacioniste po afrohet gradualisht drejt objektivit tonë të inflacionit. Megjithatë, presionet inflacioniste nga ekonomia e brendshme mbeten ende relativisht të larta dhe në këtë kontekst vendimet e ardhshme të politikës monetare do të vijnë të kushtizohen nga informacioni i ri. Këto vendime do të jenë gjithnjë në përputhje me objektivin tonë stabilitetit të çmimeve, si dhe konsistente me kaun e politikës fiskale dhe ecurinë e kursit të këmbimit. Ju faleminderit, kjo ishte deklarata e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Kam mbledhje sotme për analizën e raportit tremujor. Ka pyetje? Gerila hapet tokë. Po.
Unë kam tre pyetje lidhur me Microcredit Albania. Pyetja e parë, kur sinjalizuar për të parë Banka e Shqipërisë dhe bankat e nivelit të dytë në lidhje me shkeljet e Microcredit Albania dhe zyrave përmbarimore që veproni në emër të saj? Flitet për rreth 100.000 qytetarë nga shtresat kryesisht vulnerabël të shoqërisë që janë viktima të zhvatjes përmes kredisë nga MCA. A ka Banka e Shqipërisë një numër të saktë të tyre? Dhe pyetja e dytë, Prokuroria e Tiranës ka kaluar në SPAK dosjen hetimore për veprimtarinë e institucionit jo financiar Microcredit Albania dhe zyrave përmbarimore që veproni në emër të saj, në ndryshime për shpërdorim detyre nga disa zyrtarë të Bankës së Shqipërisë. A jeni thirrur ju apo do një zyrtar tjetër i Bankës së Shqipërisë në SPAK, apo edhe aktualisht është marrë në pyetje lidhur me këtë dosje? Dhe pyetja e tretë, aktualisht licenca e Microcredit Albania është pezulluar nga Banka e Shqipërisë, megjithatë vijon veprimtarinë. Çfarë pengon Banka e Shqipërisë që t'i heqë licencën? Faleminderit. Faleminderit. Ju falenderoj për pyetjen, se jep dhe një mundësi sqarimi në një situatë informacioni media online në fakt, por gjithsesi mirë është që të sqarohet qartësisht e gjithë historia e operimit me mikrokredit dhe konkretisht për pyetjen që ju bët. Rreth parë duhet të sqaroj që para se të detajoj përgjigjen tuaj, duhet të sqaroj që problematika lidhur me mikrokredit dhe me kompaninë specifike lidhet me mbledhjen e kredive të këqija të mbartura nga koha e nga periudha para rreth viteve 2010 pas krizës financiare globale të vitit 2008. Ne u përballëm në vitet 2014-2015 me një portofol kredije shumë të lartë të keq. Pra 25% e kredive në sistemin bankar ishin kredite të pakthyera. Kjo shifër ishte shifra më e lartë në rajon, por ndoshta edhe në eurozonë dhe cënonte stabilitetin financiar, cënonte sigurinë e bankave, depozitat e qytetarëve. Në këto kushte, me rekomandim të Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, ne bëm një plan masash urgjent me qeverinë shqiptare, Banka e Shqipërisë dhe qeveria shqiptare, duke ju referuar të gjithë elementëve që do të adresoheshin mbi rikuperimin e kredisë së keqe, kredive me probleme. Ky plan masash përfshinte një set me rregullime rregullative dhe ligjore, përfshir ligjin mbi falimentin, fshirjen e kredive nga bilanci, ristrukturimin e kredive, atribute fiskale dhe një nga pikat ishte edhe fshirja e kredive nga bilancet, pasi kjo është një standard ndërkombëtar i ndodhur në të gjithë shtetet që kanë pasur probleme të tilla. Serbia ka qenë ngjashme pikërisht atë periudhë dhe më pas Greqia ka bërë eksaktësisht të njëjtën gjë. Në këto kushte Banka e Shqipërisë ishte detyruar të adresojë me urgjencë problemin e administrimit të kredive probleme dhe të licencionte disa kompani që ishin në treg ose kompani të tjera. Nuk është vetëm kjo kompani e cila është akuzuar, informacioni është nga media, por ka dhe disa kompani që kryen të operim. Banka e Shqipërisë pra ka kryer këtë aktivitet duke adresuar problemin e stabilitetit financiar, ka licencuar kompanit i ka mbikëqyrur në mënyrë të vazhdueshme, persistente të gjitha kompanit, duke dhënë rekomandimet për katse lidhur me këto kompani. Kjo është historiku i fillimit të performancën së kredive me probleme të ndjekura nga kompanitë që kanë specifikisht këtë aktivitet. Praktikisht, ne nuk kemi asnjë informacion zyrtar nga prokuroria ose nga SPAK-u. Momenti i parë është që ju po thoni ose nga media duke lexuar, pra nuk është se unë kam një informacion konkret që mund të shpjegoj me detaje se cila është lidhja e shpërdorimit të detyrës ose akuzës ngritur për këtë kompani. Ajo që ne kemi bërë, që kemi mbikëqyrur brenda kërkesave ligjore dhe rregullative që ka Banka Qendrore, këto kompani dhe këto kompani specifikisht, me disa ekzaminime të plota dhe të pjesshme gjatë periudhës, dhe kemi marrë masat në përputhje të plot ligjore dhe rregullative sipas kërkesave, në bazë të gjetjeve të shkeljeve të konstatuara. Gjetjet dhe shkeljet e konstatuara kanë qenë të natyrës ligjore rregullative brenda kontekstit dhe kuadrit ligjor që ka Banka Qendrore, që kanë të bëjnë me provizionimin, me raportimin financiar dhe me rregullime të tjera të cilat nuk kanë lidhje me mashtrimin financiar, pasi ne nuk kemi atribut si Bankë Qendrore të hetojmë mashtrimin financiar. Mashtrimi financiar hetohet nga prokuroria dhe gjykatat me vendime. Banka Qendrore ka setin e saj rregullativ dhe ligjor dhe i atribuohet atij seti, bazuar në gjetjet dhe shkeljet që ka parë Banka Qendrore brenda kontekstit rregullativ, ka marrë dhe masat që ka qenë
pezullimi i licencës. Pyetja juaj ishte që pse nuk është hequr licenca, pse nuk është revokuar licenca. Licenca nuk është revokuar sepse revokimi i licencës do të nxirrte portofolin e këtyre klientëve jashtë regjistrit të kredisë që administrohet nga Banka Qendrore. Pra nxjerrja nga regjistri i kredisë i klientëve, të cilët jo të gjithë janë jo performues, një pjesë paguajnë, një pjesë kanë vështirësi pagese, do të bënte që në radh të parë të krijojë perceptimin që kredit falën dhe nuk do të paguanin, pra kjo do të krijojë një precedent, një bumerang dhe në sistemin bankar për të rritur kredin me probleme, të cilë është e që unë përmonda që ne ullëm ka 25% në 4.7%, që është një rritje shumë e mirë dhe një treguat shumë e mirë, po kjo ka marrë shumë punë dhe përpjekje në vite, jo vetëm në drejtim të rekuperimit kredive për probleme në fshirën e kredive, por dhe shumë iniciativa dhe veprimet e tjera ka banka qendrore, por do të cilë dhe problematika të tjera që ata klientë cilët kanë paguar do të mbeteshin të listuar për keq, klientë të tjerë që nuk kanë paguar nuk do të ndiqeshin dhe nuk do të paguanin, pra problematika nuk do të zgjidhej, pra ajo që do të kishte që është problemi më i madh për teksuar, sepse shqetësimi që unë lexoj nga mediat, ngrihet që revokimi i licencës do të ndihmonte qytetarët. Revokimi i licencës nuk do të ndihmonte qytetarët sepse borxhi është titull ekzekutiv. Kontrata e kredisë është titull ekzekutiv e cila kalon nëpërmjet gjykatës dhe zgjidhet me procedura përmbarimore. Pra nuk i zgjidh Banka Qendrore ose kompania, por janë procedurat përmbarimore. Dhe që nga momenti që ky titull ekzekutiv qëndron, revokimi i licencës nuk do të kishte asnjë fakt ose lehtësim në zgjidhjet e problemit të këtyre klientëve të cilët kanë problem. Natyrisht është një problem social dhe jemi sensitiv dhe Banka e Shqipërisë ka marrë masa e ritheksoi brenda kërkesave të saj ligjore dhe rregullative në funksion të ndihmës së konsumatorëve, të problematikave që kanë klientët, konsumatorët. Praktikisht ankesat që kanë ardhur tek ne lidhen me procedurat përmbarimore. Në harkun e 2016-2024 ne kemi marrë 85 kërkesa në total për këtë kompani. Vetëm 2 vitet e fundit kemi marrë vetëm 35 kërkesa, të cilat lidhen me procedurat përmbarimore, të cilat janë jashtë tagrit ligjor të Bankës Shqipërisë. Nuk e ka Banka e Shqipërisë tagrin e zgjidhjes së procedurave përmbarimore. Edhe detyrimi që nga momenti që kalon në gjykatë është i përcaktuar me vendim gjykatë dhe ndjekur me procedurë përmbarimore. Dhe ankesat dhe problematika e klientëve që ne jemi përballur si institucion ka lidhje vetëm me këtë proces, të cilin nuk mund ta zgjidhim ne si Bankë Qendrore. Natyrisht që duhet një koordinim midis institucioneve, dhe unë kam biseduar dhe së fundi me Ministrin e Drejtësisë dhe me institucionet e tjera për të bërë një përcaktime më të sakta ligjore në të ardhmen për ndryshimin e ligjit procedurave përmbarimore ose ligjin për fajtet me Ministrinë e Financave kemi biseduar, pra për gjithçka që në të ardhmen do të përmirësoj këtë proces, po konkretisht në atë që ju ngrini dhe që unë lexoj, pasi s'kam asnjë informacion konkret, ka të bëjë me këtë proces. Ankesat që ne kemi marrë kanë të bëjnë me këtë proces. Nuk kanë të bëjnë me të drejtë ose detyrimet e Bankës Shqipërisë. Banka e Shqipërisë për të ndihmuar konsumatorët të cilët kanë probleme në aspektin financiar, se kjo është pjesë e akteve rregullative të Bankës Qendrore, ka marrë dy vendime në kohë gjatë tyre viteve, ka vënë një kufi maksimal për penalitetet, që është niveli 30% i penaliteteve zuhet kaloj, sikurse ka përzaktuar edhe normën efektive të interesit, që është ne efektiv për të kufizuar zmadhimin e detyrimit të klientëve, për të pasur një logjikë normale dhe për mos të... Kjo është bërë mënyrë regulative, duhet përkthyer në ligj, duhet që parlamenti këtë ta përkthejë në ligj, por gjithsesi institucionet financiare të mikrokreditës e kanë zbatuar. Tani praktikisht, revokimi i licencës për atë që diskutohet nuk do të bënte që mos të ndiqeshin nga shoqëritë e përmbarimit këta klientë, por dhe sikur në një farë në fund të fundit, nëse detyrimet nuk do të pagueshin, detyrimet e një numri klientësh, i cili 100.000 klientë diskutohet në totalin e gjithë kompanive që pohuhet nga mediat, por në fakt këto 100.000 klientët janë ata që kanë ankesë. Natyrisht 100.000 klientët nëse do t'ju falej borxhi, do të ishin të lumtur, se sigurisht që nëse ke një detyrim të papaguar për energjinë, për bankën dhe merret një amnisti, por nuk e kemi ne këtë atribut për të bërë amnisti dhe falje të borxheve. Nuk e ka Banka Qendrore. Banka Qendrore ka setin e saj rregullativ dhe detyrimet e saj ligjore. Dhe numri i klientëve të cilët kanë ankesa nuk janë 100.000. Natyrisht mund të jenë të prekur për detyruar për të paguar detyrimet 100.000 klientë në total në të gjithë institucionet e mikrokreditës. Por numri i klientëve që ankohen ose kanë problematika që ne shohim që janë kryesisht me proceset përmbarimore që vijnë pas gjykatave,
është shumë i vogël, unë nuk kam një numër të saktë tani këtyre klientëve se ndoshta shumica e ankesave janë bërë ndoshta në prokurorinë, gjykata ose Ministrinë e Drejtësisë, por shifra zyrtare që ne kemi ankesave në Bankë Qendrore është 85 ankesa në arkun e 8 viteve dhe 35 ankesa në 2 vitet e fundit. Këto janë ankesa zyrtare, cilat ne kemi listuar, certifikuara, të protokolluara, të zgjidhura dhe të ndjekura. Pra këto ankesa në totalin e tyre kanë të bëjnë e rithekësoj me procedurat përmbarimore. Ankesat që kanë lidhje me statusin e regjistrit kredis, me që thonë i adresohemi, bashkëpunim me institucionet që në mbikëqyrim, dhe ankesat që kanë lidhje sociale lidhur me mund mos pa mundësi pagese, pra Banka e Shqipërisë nuk ka mundësi të zgjidhë, se janë jashtë tagrit të saj ligjor dhe regulativ. Këto janë çështje sociale të cilat janë jashtë tagrit tonë. Kontrata e kredisë është titull ekzekutiv dhe në qofë se nuk respektohet, çohet në gjyq dhe pasaj ndiqet si procedurë. Kjo është procesi normal i përndjekjes. Informacioni që unë marë më surprizon në fakt, të lidhësh situatën, ne të lidhësh të situatë me shpërdorimet e tyre së Bankës Shqipërisë, do më thëmë duke pak e tepër, duke di me gjitha të duke mos e pas lexuar dhe duke pasur informacion, kjo është një koment që unë më të them përgjithsisht për pyetjen tuaj, natyrisht me një informacion më të sakt nëse do të informohemi dhe do të jemi, ne jemi të hapur për të bërë transparentë në gjithë institucionet, pa tjetër, në bashkëpunim për përmirësimin e kuadrit ligjor dhe regulativ për t'ju adresuar problemin, sepse është një problem social, pa tjetër, për ata individ, qytetarë të cilët e kanë këtë problem, ne nuk mund ta neglizhojmë ose ta lëmë problemin pa zgjidhur, por jo vetëm Banka e Shqipërisë, nuk e zgjidh dot Banka e Shqipërisë të problem, zgjidhet duke koordinuar punën me disa institucione, gjitha institucionet dhe duke përcaktuar procedurat më të mira të mundshme në ndihmën e klientëve. Banka e Shqipërisë është institucion mbikëqyrës rregullator për stabilitetin financiar dhe mbi të gjitha duhet të theksoj që ky funksion i Bankës së Shqipërisë për këto kompani të cilat kanë blerë borxhet e këqija është në funksion të ruajtjes së stabilitetit financiar të kursimeve të qytetarëve. Kursimet e qytetarëve janë shumë herë më shumë se sa këto borxhe. Bëhet fjalë për gjithë numrin total të depozitave. Depozitat, sistemi financiar sot është afër GDP-s, është afër 20 miliardë eurosh. Dhe depozitat e qytetarëve janë, po flas me shifra shumë të rëndë, të përafërta 10 miliardë euro. Nuk e di se sa qindra mijëra qytetarë kanë depozita. Në rast se cënohet stabiliteti financiar, në rast se neve krijojmë precedent në shkeljet të ligjeve dhe detyrimeve tona ligjore dhe rregullatore, dhe krijojmë një precedent mos pagese, do të përballemi me një situatë të ngjashme që kishim vitin 2015, me një NPL, me një kredi të keqe, me shifra shumë të larta. Ai do të ishte problemi madhor, ai do të ishte shqetësimi kryesor, jo vetëm i Bankës së Shqipërisë, që ka me ligj detyrim stabilitetin financiar, por i gjithë institucioneve kushtetuese, ligjzbatuese dhe qeverisë, nëse do të ndodhte kjo, të shkëpusësh elementë të veçantë, të marrësh një shifër totale dhe ta prezantosh si problem, ndërkohë që brenda kësaj shifre është një numër më i vogël, duke harruar pjesën tjetër të luanit, kjo është i keq kuptimi i madh. Të keq kuptosh rolin e institucioneve ligjzbatuese dhe t'i atribosh Bankës së Shqipërisë detyra të cilat nuk janë të saj, dhe ky është një keq kuptim. Po shpresoj që të sqarohen detyrimet dhe ndarjet e përgjegjësive midis institucioneve dhe shpresoj që të vazhdojmë të koordinojmë punën me institucionet relevante që i puni përmenda për zgjidhjen dhe adresimin e problematikave në të ardhmen në lehtësim të detyrimit qytetarëve shqiptar dhe të adresimit këtij problemi. Por e rritheksoj, detyrim kryesor i Bankës së Shqipërisë është stabiliteti çmimeve dhe stabiliteti financiar. Dhe çdo funksion, çdo aktivitet, çdo veprim ne kemi bërë përputhje të plot me ligjet dhe rregullore, të plot e kemi riparë dhe theksoj. Dhe natyrisht ne nuk çdojmë nga objektivat tona. Nëse ne do të çdonim nga objektivat tona që stabiliteti çmimeve do të rriteshin çmimet për qytetarët, dhe atëherë do ishte problemi shumë madhor për gjithë shqiptarët. Nëse ne do të çdonim nga objektivat tona që stabiliteti financiar, do të cënoheshin depozitat e qytetarëve që janë kursimet e tërë jetës. Dhe këto janë dy elementë shumë thelbësorë për një bankë qendrore. Këto janë dy elementët më thelbësorë. Gjithçka tjetër vjen në vimësi, është në vëmendjen e Bankës Qendrore, rregullohet me ligj, me rregullore, ndiqet, gjithçka është në përputhje dhe ka qenë në përputhje, unë garantoj që çdo veprim i Bankës Qendrore dhe për institucionet e mikrokredisë është përputhje, por funksionet kryesore dhe objektivat kryesore ne nuk do t'i cënonim kurrë në kurisë ose në një mitigim, negocim të objektivave të tjera.
Kjo është një informacion që unë do ta sqaroj për juve në funksion të pyetjes tuaj dhe për publikun. Është shumë i rëndësishëm sqarimi publikut, sepse duke qenë të paqarta, ndoshta edhe në nivel të ulët edukimi financiar, ne kemi një nivel të ulët edukimi financiar në përgjithësi në shumë të gjithë nivelet, qoftë nivel popullate dhe në nivele të tjera, prandaj do bëjmë një fushat shumë intensive për edukimin financiar. Së fundi kemi diskutuar dhe me kryeministrin dhe me qeverinë shqiptare për ta intensifikuar edukimin financiar në bashkëpunim me bankat. Një edukim më i mirë financiar do të sqaronte qytetarët lidhur me detyrimet, do të sqaronte institucionet, do të sqaronte dhe mediat ku ndahen, ku priten detyrimet, kush janë përgjegjësit, si duhet zgjidhur problemet, nuk do të krijonte kakofoni dhe nuk do të krijonte keqkuptime të kësaj natyre. Shpesh herë bankat qendrore, duke qenë një institucion serioz dhe performues, ja tribohen ose i kërkohen performancë për subjekte, objektiva dhe fushat cilat janë jashtë tagrit ligjor të bankës qendrore. Është pamundur për një bankë qendrore që të zgjidhë objektiva që janë jashtë tagrit ligjor, të referohet industrive të caktuara ose fushave të caktuara. Banka qendrore ka këto objektiva. Shpresoj që unë jam i sqaruar për ju, pra 85 ankesa ne kemi marrë, ne jemi lajmëruar për të parë nga banka Raiffeisen, mos gaboj, në vitin 2022 me një shkresë e cila prapë ka të bëjë me procedurat përmbarimore, nuk ka të bëjë me rolin e Bankës Shqipërisë, por natyrisht që Banka e Shqipërisë përfshihet, sepse është institucion rregullator dhe do koordinojmë me Ministrinë e Drejtësisë, se nuk jemi të ndarë, punojmë së bashku për një funksion të caktuar. Nuk kemi asnjë informacion nga Prokuroria e Tiranës ose nga organet tjera ligjbatuese, jemi të hapur për të sherur çdo informacion dhe për të sqaruar informuar publikun, siç po informojmë sot dhe të gjithë institucionet e tjera për të kuptuar rolin dhe funksionimin. Këto janë besoj përgjigjet e pyetjeve, por me këtë rast ju falenderoj që më dhe mundësinë të theksoj dhe të sqaroj, sepse vëre që kjo është e paqartë nga shkrimet. Pse është bërë, si është bërë dhe kush është qëllimi i bërjes? Kjo është esenciale, duhet të sqarojmë problemin në esencë. Kur të kuptojmë problemin në esencë, pastaj le të hymë dhe të zbërthejmë problemin me detyrimet, me funksionin, pse janë bërë, si janë bërë gjërat, ne jemi të hapur për të dhënë të gjithë informacionin e nevojshëm në rrugë të parë për informacion publikun, sa shumë e rëndësishme, por dhe të parlamentit dhe të gjithë grupeve të interesit, të cilat kanë interesa dhe janë prekur. Në datën besoj në 29 maj do të jemi në parlament, brenda llogaridhënies në institucionin e Bankës Shqipërisë të bën para komisionit dhe para seancës plenare dhe unë shpresoj që do ta sqarojmë edhe një herë më në detaje për parlamentin e Republikës Shqipërisë se ku qëndron roli dhe detyrimet e një banke qendrore dhe konkretisht se çfarë ka bërë dhe çfarë bën Banka e Shqipërisë në këtë kontekst. Të falenderoj që më bërë pyetje. Faleminderit. Pyetje tjetër? Faleminderit. Mirë keni ndjekur guvernin.